sidomos këto muajt e fundit si asnjëherë më parë ajo ishte prezente në mediat roz. Së fundmi solli edhe këngën e saj më të re Queen. Çfarë bën ato ta quaj veten Queen? Për më shumë detaje ndjekim intervistën e këngëtares Fjolla Morina. Muajt e nxehtë të verës zakonisht në gjendje duke pushuar dhe reflektuar për stilin e radhës. Në estradë është e kundërta. Ata punojnë më shumë se kur gjatë kësaj sezone. Fjolla Morina e përmbylli verën me dy këngë. Arsyeja është shumë e thjeshtë. Nuk mendoj se një këngë mjafton brenda një viti të më publiku si estradë për neve. Albumet po mungojnë, fotot na për rrjetet sociale, pastaj videoklip ne hot, kur del na për intervista nuk i çka me thonën. Unë e menoj që mami shpesh e ka pak se roll e tak. Get my baby, për të sabër më mas lehti. Queen e bëri Fjollën që të jetë për seri pjesës se cilit portal, por e kujt ishte ideja për realizimin e këti projekte. Queen është kënga jam e parë që unë e këmë menagju fillem me mbarem që prej bitit. E deri të klipi. Ajo që mund ka shtu me bo këtë këngë, o që kolegët e minja që përin me si mbyllur ku duhet një qelë sytë ma shumë se kur. Konkurente këto edhe në Shqipëri, krejt kemi me zveti. E vetë mja shqiptare që s'ka konkurente është Rita Ora Luçka. E dikosh mu që me disirat, krejt e sradën, vëllaj së mujta me përbi, u dasht, mi a këthy, diqysh. Smirna me centa, unë jam bossi, bossu me vetna. Teksti kësaj kënge vjen shumë i rrep për gjitha nga fytyra tona publike. Këtu du me sëru një re mirë, ma shumë u konë kritik dhe i kolegëve të mi, që krejt e kanë qelë gojen, kur zogu i ka disirat të thonë, që s'ka konkurente, do me thonë kjo des për zogën kritik ndaj estradës. Në rrjetet sociale, Fjolla shpesh u akuzua se s'dit këndaj. Për zonë në Shqiptari është Inva Mulla, Adelina Thaci, Ronald Nishlio, kështu që për me jetë e me stil e karakter, kërkosh së më nëzë më afru të zogu i kamës. Ajo tashmë është duke pregatitur edhe projekte të reja, që do t'i lansoj gjatë muajit nëntor. E kuj do t'i vërsuret kësaj radhe, presim e shohim.